Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Qeveria e Kosovës njofton zyrtarisht pranimin të pandryshuar të propozimit të Bashkimit Evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Përmes një komunikate përshtyp thuese, në takimin trepalësh u ra dakord që teksti i propozimit të Bashkimit Evropian nuk do të ndryshohet, edhe pse Serbia nuk është treguar e gatshme për ta nënshkruar. Sipas njoftimit zyrtar të qeverisë Kurti, palët do të fillojnë bisedimet për planin e zbatimit. Ai duhet të përmbajë detaje konkrete dhe jetë gjithëpërfshirës të ofrojë efektivitet në zbatim dhe të jetë i sekuencuar në mënyrë të balancuar. Detajet e marrëveshjes zyrtare të pafirmosur mes Vučić dhe Kurtit na e sjell kronika në vijim përmes një dokumenti të publikuar nga vetë Bashkimi Evropian. Të vedishëm për paprekshmërinë e kufive dhe respektimit të integritetit dhe sovranitetit territorial, si dhe mbrojtja e pakicave kombëtare, janë kushtet themelore për paqen. Duke vepruar nga fakti historik dhe pa paragjykuar pozicionet e ndryshme të palëve në lidhje me çështjet themelore, përfshirë çështjen e statusit, me dëshirën për të krijuar kushte për bashkëpunimin midis palëve për të mirën e njerëzve, mes të tjerave kanë rënë dakord që të dyja palët do t'i njohin dokumentet relevante dhe simbolet kombëtare të njëra tjetrës, përfshirë pasaportat, diplomat, targat automjeteve e vula doganore. Në nenin 2, thuhet se të dyja palët do të udhëzohen nga qëllimi dhe parimet e përcaktuara në kartën e kombeve të bashkuara, veçanërisht ato që kanë të bëjnë me të drejtat sovrane të shteteve, respektimin e pavarësisë, autonomisë dhe integritetit territorial të tyre, të drejtën për vetvendosje, mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe mosdiskriminimin. Neni 3 garanton që në përputhje me kartën e kombeve të bashkuara, palët do ta zgjidhin çdo mosmarrveshje ndërmjet tyre vetëm në mënyrë paqësore e do të përmbahen nga kërcënimi apo përdorimi i forcës. Neni 4 palët nisën nga supozimi se asnjëra nga këto të dyja nuk mund ta përfaqësojë palën tjetër në sferën ndërkombëtare apo të veprojë në emër të saj. Serbia nuk do ta kundërshtojë antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Neni 5 parashikon që asnjëra palë nuk do të bllokojë ose do të inkurajojë të tjerët të bllokojnë përparimin e palëve në rrugët e tyre perspektive drejt BE-s bazuar në meritat e tyre. Të dyja palët duhet të respektojnë vlerat e përmendura në nenin 2 dhe 21 të Traktatit të Bashkimit Evropian. Neni 7 thotë se të dyja palët janë të përkushtuara në arritjen e marrëveshjeve specifike dhe garancive në përputhje me instrumentet përkatëse të Këshillit të Evropës e duke përdorur përvojat ekzistuese europiane për të siguruar një nivel të përshtatshëm të veçeverisjes për komunitetin serb në Kosovë dhe mundësinë e ofrimit të shërbimeve në disa fusha specifike, përfshirë mundësinë e ndihmës financiare nga Serbia dhe kanale të drejtpërdrejta të komunikimit të komunitetit serb me qeverinë e Kosovës. Palët do të zyrtarizojnë statusin e Kishës Ortodokse Serbe në Kosovë. Do të ofrojë një nivel të lartë të mbrojtjes së trashëgimisë fetare e kulturore serbe në përputhje me modelet ekzistuese europiane. Në 10 thuhet se palët do të krijojnë komisionin e përbashkët të kryesuar nga BE-ja për monitorimin e zbatimit të kësaj marrëveshje. Të dyja palët konfirmojnë detyrimet e tyre për zbatimin e të gjitha marrëveshjeve të dialogut nga e kaluara. Zëvendës kryeministri i Kosovës para Komitetit për Politikë të Jashtme në Parlamentin Evropian tha se marrëveshja e Brukselit kërkon një mekanizëm që funksionon si institucion jo qeveritar e jo si autonomi për serbët. Marrëveshjet e kaluara që kanë të bëjnë me Brukselin si dhe plani atisaret nuk bëjnë thirrje për autonomi, deklaroi Besnik Bislimi. Sipas tij, marrëveshjet kërkojnë një mekanizëm që do të synojë koordinimin e komunave me shumicë serbe në formën e një asociacioni. Një institucion jo qeveritar e jo si autonomi territoriale në asnjë pjesë të vendeve, qoftë komunat e veri apo jug. Rreth 60% e pakicave jetojnë në komunat e jugut Kosovës, pjesa tjetër jeton në 4 komunat e veri, sqaroi Besnik Bislimi në Bruksel. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Shqipërisë e konsideron një zhvillim historik dakordsinë me Serbisë dhe Kosovës për planin e vendeve europiane për marrëveshjen e normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Edi Rama inkurajoi fuqishmërisht të gjitha palët e përfshira të vazhdojnë të punojnë për një zbatim të shpejtë. Ai garantoi se për paqen dhe bashkëpunimin Shqipëria është dhe do të mbetet besim plot, do të jetë një shembull. Ne mbështesim plotësisht çdo përpjekje për të kapërcyer të kaluarën, tha Rama. Ai uroi që askush të mos e akuzojë Albin Kurtin për tradhti apo harrez, por gjithkusht të kuptojë se kryeministri i sotëm i Kosovës ka bërë gjën e dur duke hedhur një hap të parë me shumë rëndësi drejt daljes nga Kurti i të djeshmes. Hapa të tjerë pasofshin pa humbur kohë, shkruan kryeministri i Shqipërisë në Twitter. Ndërsa kryeministri i Maqedonisë së Veriut është treguar i gatshëm të mirëpres takimin e 18 marsit mes përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë,
Dimitar Kovacevski tha se propozimi europian për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës është jashtëzakonisht i rëndësishëm për të ardhmen dhe stabilitetin e rajonit, dhe Maqedonia e Veriut njëherë dëshmon se është faktor stabiliteti përkatësisht vendantar i NATO-s, i cili filloi negociatat me BE-n si një vend që kryeson në BE-n, organizatën më të madhe të sigurisë në Europë. Në takim pritet të marrin pjesë përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell dhe përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak. Bota. Qeveria izraelite dha miratimin fillestar për një projekt ligj që do të lejonte gjykatat të vendosin dënimin me vdekje për sulme terroriste që përfshin shtetas izraelit. Miratimi u dha pavarësisht kundërshtimit të pritur nga prokurori përgjithshëm dhe përpjekjeve të supozuara të partisë Likud të kryeministrit Benjamin Netanyahu për ta vonuar atë, raporton The Times of Israel. Komiteti ministror i legjislacionit miratoi votimin e projektligjit i cili ka kohë që është mbështetur nga partia ekstremiste e ministrit të sigurisë. Teksti i projektligjit parashikon se gjykatat mund të vendosin dënim me vdekje për ata që kanë kryer vrasje me motive nacionaliste kundër qytetarëve të Izraelit, raportojnë The Times of Israel. Shëbau ka dhënë 30 ditë kohë të gjitha agjencive federale të fshin TikTokun nga të gjitha pajisjet qeveritare. Aplikacioni i medjave sociale me pronësi kineze, e që është bërë shumë popullor në të gjithë botën, është vënë në një kontroll nga Washingtoni për shqetësimet e sigurisë. Ndalimi i urdhëruar nga Kongresi në fund të vitit kaluar pasohet me veprime të ngjashme nga Kanadaja, BE-ja, Tajvani dhe më shumë se gjysma e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në dhjetor Kongresi votoi për të ndaluar punonjësit federal që të përdorin aplikacionin dhe i dha administratës 60 ditë për të nxjerrë direktiva. Shumë agjenci qeveritare përfshirë Shtëpinë e Bardhë, Departamentin e Mbrojtjes, Departamentin e Sigurisë Kombëtare dhe Departamentin e Shtetit e kishin ndaluar TikTokun nga pajisjet qeveritare. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.